Mistra Dëngjallja, jemi në intervistën e ditës, sot kemi ftuar një mikun e radioson, arkeologun Jani Koçillari, i cili është edhe kandidat për doktor në shkencat historike dhe fusha e tij i cili është i dhënë pasaj është pikërisht arkeologjia. Profesor, mirë se na erdhët në emisionin tonë. Faleminderit, faleminderit, mëngjesi. Mëngjesi, po e hedhe për mua, të prallë studio, edhe jemi qik jash, po themi nga terreni, ka prallë jemi direkt në studio. E, është defensia ime, gjithmonë edhe për të folur për pasurin që ka Fatike Shqipëria, vetëm edhe kishë një gjë, teknikisht në emisu që gjithë e themi profesor, po gradët, me kuptimin jam pedagog, lektor edhe pak unë aktualisht jam historian, arkeolog sidomos, edhe kandidat doktor, edhe pedagog. Jani, do nisim me një intervistën tonë pikërisht me sajtet arkeologjike që gjenden në vendin tonë. Ju në fakt si arkeolog, si e shikoni këtë pranim të këtyre sajteve në Shqipëri dhe çfarë po themi potenciali kanë ato për turizmin, por edhe për historinë e këtij vendi? Vendi jonë ka një potencial të jashtëzakonshëm si sajte, po themi si site arkeologjike. Tani, unë këtu po bëj disa përmendje, po duhet të kemi parasysh se nuk janë vetëm këto, ekzistojnë edhe site që akoma sot duhet të gërmohen, të studiohen, që janë të fara, që janë fare të pastuduar, edhe unë merrem me këtë lloj fatikisht studimi, edhe që na intereson jo vetëm për të kuptuar se cilët ishim, po edhe para që është edhe për komunitetin krishterë, për komunitetet e tjera, si kanë qenë hapët e para e kristianizimit në zonën, në këtë zonë për jemi ne, fatikisht në Shqipëri, që kanë qenë një nga e këpi që janë ndërët më të rëndësishëm. Ne nuk kemi vetëm, po themi, Amantjen, Bludisin, Butrintin, Antigonen, Dursin, Apollonin, Lezhën, Lisus, Dimalin, tani unë po e ki përmand që gjithë nga veri që ndër jugë, nuk kemi vetëm edhe Shkodra që është mërënda, Gjirokastra, Palokastra që janë, po themi, zona, fatikisht e Hirugines, Përmeti që shpesher në mlesohet, po edhe ajo ka fatikisht një rëndësi Korça me gjithë zonën e saj. Po kemi po, një uthim të bëjmë në ato. Po, jugë dhe jugë po, jugë në ndorë, Saranda njerë, zona, gjithë zona Sarandës, Finiqi, se për ata që në ndigjojnë shpeshe kur më të vjetëri të kujtojnë Sarandë, kujtojnë gjithë zonën e Sarandës, kurse sot janë da në dy provinca, në dy po themi prefektura që është Saranda edhe Finiqi, Voskopoja, edhe plus edhe këtu në Tiranë, për që shpesher e harrojmë vila, vila Vatikisht Romake, që janë edhe gjë interesante sepse jo vetëm na tregojnë zhvillimin ekonomik, por do të kemi parasysh në kur fillon dhe hapet kristianizmi, periudha krishtere në zonat e perandorisë fatikisht romake, qoftë në lindje, qoftë në perëndim, vilat janë edhe të parat që ndërtohen, transformohen në përkisha për komunitetin. Por ne kemi edhe një pasuri sot për ta ndihmuar nga ana ajo që na fatikisht na intereson, jo vetëm për studimin cilët ishin, shpeshherë i ndigjojmë cilët ishin ilirët, komunitetet që kanë jetuar në këtë zonë, po edhe për të kuptuar si kanë qenë hapet e periudhës krishtere në zonën tonë, kemi shumë kisha, katedrale, që sot shpeshherë kjo pasuri që kemi, shpeshherë njerëzit mendojnë vetëm jugun, po e kemi në qendër Shqipërisë, në veri të Shqipërisë, e kemi edhe në për sitet arkeologjike me kisha që janë zbuluar, bazilika, që vërtetojnë që tamama këtu ka qenë një zhvidim edhe një përapje, se mos harrojmë, kjo ishte epiqendër vetëm rrugë e Knjatës, por që e lidhte të Durrësin, ose po themi parandorinë me Konstantinopolën, ku ka qenë epiqendër kryesore, por ishte edhe rruga ku kaloshin pelegrinët. Gjë që këtu shpeshere harrojmë, se ne kemi edhe citimet për Vlorën, për Durrësin, që këtu kanë kaluar pelegrinët që ikshin në vendin e shenjtë, plus edhe pjesëmarrët që kanë marrë pjesë nga qytetet e Shqipërisë në atë kohë. Jani, me që se u futëm në këtë, prekëm pak edhe për hapin e krishterimit në zonat tona dhe vendi ynë si një qendër e rëndësishme e për hapjes krishterimit. Në çfarë shekulli datojnë kishat e para apo bazilikat e para në vendin tonë, sipas Tani, ne fatikisht bazojemi tek dokumentimet e para, te ato që mund t'jenë zbuluar deri tani. Duhet kemi parasysh se
hapjet e degave të reja, si që është dega e studimit e krishtimit edhe ajo që pastaj është që ikën tek periudha bizantine. Na edhe nga dokumentat letrare, na vërtetojnë që minimalisht, përveç dokumentet e para, komunitetet e para gjatë shekullit të parë e rëson, me kuptimin, kishat e para minimalisht nga shekulli 4-5 e rëson fillojnë edhe për hapem në zonën e në territorin e Shqipërisë, që do të themi parasysh se atëherë nuk ishte Shqipëria si emër, ka qenë provincë e Maqedonisë, pastaj u rinda prapë Piriri, Hepiri Vjetër. Por këto janë vërtetimet e para. Një nga kishat që po përmend, rase jemi në luginën e Drinosit, në zonën e Gjirokastrës, ne e njohim Gjirokastrën, njohim këtu po përmend edhe Hedharbon e kryqit që është shumë e famshme sepse shpesh herë harrohet edhe perandori Justiniani edhe Hedharancia që ka pasur aty është Hedharbova e kryqit. Por unë po përmend një sit që është Antigonea, që themelohet historikisht nga Pirru, mbreti i Hepirit, 297-295 para Krishtit, për nusen e tij që ishte shumë i dashuruar dhe merr emrin e Hermusit të tij. Ky qytet deri në 167 para Krishtit do jetë akoma praktikisht në kulmin e tij derisa do shkatërrohet nga një nga gjeneralët romak ose konsul romak Paulo Hemili. Pastaj gjithë Hepiri do kalon një tragjedi, 160.000 veta do bëhen sklever, do shitet si sklever. Qyteti do shkatërrohet plotësisht, se kjo është një nga karakteristikat që ka gjithë streset e qytetit, që edhe sot që po përpiqen të bëjnë gërmime, është një bashkëpunim sidomos me universitetet italiane. Edhe kjo unë si edhe vetë po them sot është mirë që të ketë një bashkëpunim me gjithë institucionet në Shqipëri, vetëm universitari që se kemi pasuri të jashtëzakonshëm se po e vërmojnë të tjerat, po jo ne. Jani, ju pash që së fundi ishit në një vizitë në Antigone. Në fakt, unë nuk e kam parë nga afër Antigone, po nga fotot që ju hodhët atë ditë në rrjetet tuaja sociale, çfarë rëndësie ka ky dhe çfarë është ky sit arkeologjik i Antigones, për të cilën unë kam dëgjuar që flitet shumë, por që nuk e kemi vizituar realisht vetë. Antigonea ka faktikisht dy rëndësi, përsa i përket po themi studimit historik dhe arkeologjik. Nga ana historike ne shikojmë nga qytetet më të rëndësishëm në këtë lugin, një ndërtues që përmenda fillim nga Pirro, shikojmë një teknik të asaj periudhe që ishte periudha helenistike, që është teknika hipodamea, se këto janë qytet të planifikuar tamam se si ishin ndërtuar lagjet edhe agorat. Por ky qytet që përmendën mbasi 167-s mbaron pushton ekzistuar. Zhvillohen qytetet e tjera. Por pasaj përket periudhës të periudha që përhapen paleokristiane, periudha tamam që fillon ne themi te pyetja e parë, cilat janë këto vërtetime që kishat e para Antigonea përveç të pjesën e akropolit që është kodra e Shëmëdit, kisha Shëmëdit njëri, po atje duhet bëhet një gërmim i thellë për ta kuptuar më mirë. Ka zbuluar një kishë vogël, po, që shikon tamam gjithë luginën e Hedrimosit, shikon e vetëm përballë Gjirokastrën, jo vetëm edhe Liqenin, po shikon edhe pjesën tjetër, ku ka qenë edhe Andriapoli, jemi mënda zonën e Zagorisë, nuk është për atje ka një kishë që nga mozaiku polikromik që është zbuluar me ngjyra, me rafigurimin, me dedikimin se kush ka pas dëshirë ta bëj këtë lloj faktikisht kishë që ka financuar se edhe atëherë kështu ishte. Kjo na vërteton që nga zbulimet kjo kishe ka periudhën nga shekulli 5, shekulli 6, jera sot, më thënë tamam, shenjët e para, kishat e para, është shën Kristofori, edhe kemi edhe rafigurimin e gjalprit, më thënë lufta midis paganizmit, po e vetëm paganizmi, është largimi e keqes. Edhe mos mendojmë se kemi një katedrale të madhe, është një kishë e vogël, trikone me ambientet e veta, edhe ajo që është e rëndësishme vërteton hapjet e para e komuniteteve krishtere prezente. Fjalë që në vitet 169 pas Krishtit flasim. Jo, kjo komuniton që nga shekulli, po themi, 400-500 erëson, me kuptimin kjo kishë ka ekzistuar. Se ai se kemi edhe mbi shkrimin, shkruajtur në fatikisht në gjuhën greke, ose kemi edhe, se duhet kemi parasysh, në këtë zonë kemi ne, në konë për të nëstërmarke përdorën dy loj shkrime,
o latinishtja ose greqishtja e... Po greqishtja ishte me prapo. Ishte ma e prapo, se ishte si gjua diplomacisë edhe si gjua e hetrektisë në zonat ku jemi ne. Edhe përnaj kjo në ndikmon edhe forma e shkrimit për të qenë më korrekt edhe më të saktë cila është periulla tamam. Gjendet datimi sakt apo nuk kemi? Ajo gjendet, se faktikisht shkrimin, bi shkrimin e edhe ku studiohet e epigrafia, qofë epigrafia latine, qofë epigrafia greke, dy gjuhë që sot nuk përdoren mo, për latinishtja edhe akoma sot e përdorim, ne dimë cilë ka qenë evolvimin, po themi si ishte shkujtur shkronja cilë të përdoshin në këtë periud, edhe këto në ndikmojnë për pat një datim më të sakt. Edhe kjo thot që ne themi që në shekullin e 5 kjo kisha ka ekzistuar. Dhe kjo vërteton që në këtë zonën, me gjithë kishat e tjera, është përhapur, ka qenë një zonë krishtere, nuk është se në fatikisht edhe janë hapët e para, që na tregojnë që këtu ka pasur një komunitet krishter, sepse ky qytet Antigonea duhet plotësisht që të gjithë i zbuluar, nuk ka qenë i banuar me shumë shekull mbas fatikisht shkatërimit të tij. Janë zbuluar disa vend banime në mesjet, sepse duhet të kemi parasysh që komunitetet kishat ringjalljen edhe sidomos në antiketetin e vonë shekulli 4, 5, 6 e rson edhe në mesjet gjatë periudhës bizantine ekonominë e zonës, 2-3 vend me kuptimin vend banim edhe pastaj një evolucion për kjo zonë do ribanohet në periudhën osmane, po jemi shekullin 17, shekullin 18, shumë vonë nga aq sa mund të mendojmë. Po vërteton prezencën e në lidhje me kishën e Shën Kristoforit, Jani, çfarë përveç simbolikës së gjarprit që më that, çfarë simboli tjetër patat? Simbolit të tjera janë lidhur fatikisht me mozaikun, që është një mozaik me ngjyra, nuk është bardhëzi. Për masa të mëdha apo? I vogël. Sa Salloma, nuk ka se duhet të imagjinojmë se kjo nuk është një kishe e madhe, është një kishe e vogël. Mozaiku polikromik merr figurimet me gjethe, me tamam, po themi jeta, se zakonisht kjo është edhe fatikisht figurimi, mendohet që këto lloj figurime, kjo skena mund të jetë e njëjta skenë që përdoret shpesh herë për të figuruar nëpër kishat shën fatikisht Kristoforin. Edhe është menduar që kjo do të jetë Rus. Në Antigone kishte Shën Kristoforit dhe kishte Shën Millit. Po, edhe bukra është në hyrjet e Antigones, ku ndodhet Akropoli pika më lart, është koda Shën Millit edhe kisha që menduat, por ajo duhet procesisht gjithë të zbulohet. Në fund apo themi nga një pikë në pikën tjetër, kemi kishën e Shën fatikisht Kristoforit, që është këto dy pikat fatikisht në vërtetojnë që kjo zonë ka pasur komunitetet e para, ose kush, se kisha Kristoforit ka edhe kush e ka ndërtuar edhe ka dëshiruar ta ndërtoj këtë lloj. Kemi këtë mbishkrim. E kemi fiks mbishkrimin. Kështu fatikisht mendojmë se për fatikësi të keq, jo gjithë mozaiku na ka ardhur gjithë i plot, po themi që është plotësisht është i aksesueshëm komunikimi me Gjirokastrën, me qytetin, me Antigonen. Tani rruga është shpesh herë siç ndodh vendin tonë, ne kemi siç përmendëm në fillim, kemi një potencial kulturor dhe arkeologjik të jashtëzakonshëm, por një gjë që na pengon janë shërbimet, që nuk janë vetëm prezencat e guidave ose të tjera, po edhe rrugët. Se një gjë është Gjirokastra, një gjë janë këto zonat, edhe shpesh herë rase duhet të typesh me një autobuz. Ky ishte hera dytë që unë iksha në Antigone, kisha ikur edhe një herë tjetër në 2022-shin, nuk ishte ndryshuar gjë. Edhe problemi është se në një far pike autobusi edhe mos kaloi dot. Edhe një autobus që mund të ketë shumë turista, edhe je detyruar të ecësh me makina ose me mikrobuza që të shojnë deri lart. Edhe kjo është një mungesë sepse kemi vërtet një pasuri edhe përveç edhe fshatat që rrotojnë këtë zonë, se këtu po flasim për Antigonen, por ka një zonë zakonisht është plot me pasuri. I bie që humbim shumë mundësi, jo vetëm për turistët, që tamam të ketë edhe një zhvillim ekonomik të zonave, se ato kanë pasurinë e tyre, fshatat në për në që
që kanë historinë e tyre, kanë monumentet e tyre, kishat e tyre, edhe edhe zgjunaf, sepse nga njën fatikisht nga tregon se si ky vend jon në gjithë periudhat shekullore kalimet e jo kalimet parandorit, atëherë kështu ishte politika, e kemi një pasuri të jashtëzakonshme që sot duhet fatikisht të studiohet për të pasuruar tamam ato pikat, ato po themi të tik këtë kontestit historik që të kemi më të qartë si ka qenë rëndësia e vendit tonë edhe si është përhapur edhe çfarë roli kanë luajtur. Jani ka parë gjithashtu në shkrimet e tua flisni për disa kisha të zhdukura në zonën e Durrësit. Në fakt ne kemi vizituar së bashku kishën e Arapa, një kishë madhështore, historik më cilës. E kemi sjell këtu në Radio Ngjallje, por gjithashtu do ari vizitojmë sërish atë edhe me profesoresh Lida Mirajn. Cilat janë këto kisha sipas jush edhe kur janë kur mendohet kanë qenë këto kisha dhe kush po i studion, kush po u shkon pas këtyre kisha? Jo, unë po i studioj këtë se kam lidhur me vetë me studimin tim të doktoratës. Po, kjo është tamam me doktoraturën. Po. Edhe një nga pikat që un kam tek kërkimi shkencor sepse kjo është metodologjia e kërkimit, nuk është vetëm shkosh në terren, po edhe të shikosh dokumentimin. Po. Dokumentimi nuk është thjesht çfarë. Nga keni burimin? Burimi, këto janë aktet e Albanie, që janë dokumentat janë shkruar latinisht, filloi nga 1965-a e erës sonë. Gjejnë këtu në Shqipëri apo? Nuk janë përkthyer, në Shqipëri janë vetë përmbledhur në përlibra, se kjo është vetëm një pjesë, se mos harrojmë se kemi arkivet e tjera që një ka Rakuza, një ka Venetiku, me shumë mundësi një ka sot Stambolli, Konstantinopolja, tjetër mund ta ketë Roma, tjetër mund ta ketë Hankona. Edhe këto janë që flasim, këto janë nuk është një dokument, janë shumë dokumenta, janë dy libra që shkruajnë vetëm mund të jenë mbi 1000 dokumenta shkruar latinisht. Në Shqip është përkthyer vetëm titulli. Pra në bazë të këtyre, burimeve në vitin 1159 jemi ankohen kohën po themi në fund, në kulmin e mesjetës në një vërtetim që përmenden disa toka, disë që prodhojnë edhe rushë, se zona Durrësit ka pasur, me shumë si në veri të Durrësit, jo si që sot Durrësit. Mos harrojmë se Durrësit ka pasur një kënet që ishte si liqen që bante Durrësit ishte një ishull. Duhet kuptojmë ku kanë qenë rrugët në atë periudhë, jo në kohën ku përjetojmë ne. Thot që këtu përmendet dy kisha, shën e Uthasi, falni se edhe shën, po, edhe shën Pelegrini. Tani shën Pelegrini që është i pari që po e marr nga ana e këtij toponimit, mund të mendohet për mund të jetë pranë afër rrugëve që bashin që kaloshin Pelegrinët, po shën Pelegrini lidhet edhe me shëntorët e parë të komunitetit të Durrësit. Por e bukra se edhe shëntori tjetër, kur studiohet historia e tij, ka qenë general i Trajanit. Ne e dim shumë që Trajani ka kaluar këtu, se Trajani kaloi në Durrës për të bërë betejën e tij kundër dakëve. Ne dim shumë mirë që Shënasti u martirizua në kohën e Trajanit. Edhe pranaj ne këtu kemi mundësi të shikojmë tamam komunitetet e para, shëntorët e parë, po këto kisha sot kur ne ikim e studiojmë. Nuk na ka ngjelur asnjë toponim që të na thotë në veri të Durrësit në cilën zonë që ta kuptojnë. Që ta kuptojnë që gjithë qytetë, gjithë ata që po na që po na dëgjojnë, nuk po flas për Porto Romanun. Po flas për zonën që çon drejt Amale Ishmit edhe kur përmendet veriu i Durrës ose po themi zona që çon drejt Kodrave që pastaj kalon Kodrën edhe ikën në Kruaj. Po jemi mbrenda akoma në zonën e Durrësit. Po ku janë fiks këto kisha? Dokumenti i përmend se është thjesht një kalim se kanë nga kjo kisha po kaloshin tregtisë. Por nuk të thot në specifik, se pati kisha a i përmandën për kohën që po jetonte, edhe kjo tani të shonë, si mbas logikës që edhe Venetiku, po edhe Stambolli, në Konstantinopojë, po edhe Roma, duhet kënë dokumenta me shpresë, më të sakta, se mos edhe Stambolli, kur do vi prandori Osmane që do bëjë, që do ndaj sistemi për të taman, për të pasë si është toka, qa nuk ka pronat, do më dikmojnë, edhe do në ndikmojnë për komunitetin, për
për të zbuluar këto kisha që sot ku nuk dihet se ku janë edhe se shpeshherë ne kemi toponimet që na ngelin kodra e kishës, do të thënë që ku ka qenë kishë, po kjo kisha për cilin shëntor, për cilin nuk e... Ju jani do t'i kërkoni, do përpiqeni, do t'i keni në fokus t'i identifikoni këto zona ku ndodhen? Unë vetë për studimin që lidhet. Për të folur për projektin tuaj të fundit, sepse kam dëgjuar që keni një projekt, po kërkoni një qytet të humbur, po do na flisni pjesën e fundit të bisedës. Tani, po për këto kisha, në lidhje me këto kishat, me kishën e Shën e Uthasit dhe të Pelegrin. Ideja është me shpresë të dalin dokumentacionet e reja, që edhe të kuptohet më mirë në për ku kanë qenë, se këto gjatë përvojës e Osmani mund të kënë ndryshuar vetëm toponimin, në theme hemërtimin, ose një farë mënyre mund t'jetë rujtur, hemërtimi po thjesht është Osman, është përdollur gjua Osman ose mund t'jenë rujtu në gjuën persë ose thjesht një fshat që ne mendojmë sot që ka një emër atëherë këj fshati ka qenë. Shpresë është vërtet me gjithë sepse tre frikisht vërtetojnë pasurin akoma të humbur, po themi vërtet po përdollim këtë, që ka zona e Hedursit edhe kjo është një pjesë e doktoraturës time, sidomos me shumë mundësi këto kishat kanë ekzistuar, ama deri në shekullin 15-16 duhet të kenë qenë prezente. Pastaj se çka ka ndodhur më tej deri në kohë sot nuk janë më, nuk ka një toponim që po themi po lidhet, por kjo tregon që dokumentat e arkivuara që janë shkruar në latinisht, ja në greqisht, duhet na ndihmojnë shumë për të identifikuar. Mos harrojmë edhe dokumentacionet e tjera, arkivet e tjera që mund të jenë shkruar në gjuhën slave, se edhe ata nuk duhet kur ta mohojmë që janë shumë të rëndësishëm. Jani si një studiues i ri, por që një kërkues i madh. Dhe pyetja e fundit është cili është qyteti që po kërkoni ose tani, pastaj për këtë qytetin, unë City-n unë nuk mund të flas shumë se kjo është një projekt që kanë institucionet. Unë mund të flas pra që është pjesa që unë e kam brenda te doktoratura, që është tamam fatikisht si studim. Lidhet me doktoraturën time, nuk po përmend zonën sepse vetë toponimi i zonës tregon që këtu mund të ketë patur disa fatikisht struktura. Por ajo që intereson ne është se nga analizat që kam bërë të arkive fotografik të Italisë gjatë viteve 30 edhe viteve gjatë luftës të 21, edhe nga analizat e fotografisë në kohën që tani po jetojmë se sot bolë të shikojmë, po edhe në prezencën në teren, edhe në për balafaqime me strukturat të ngjashme. Nga kjo është pjesë e doktoraturës, do dalje dhe një artikull në shtator i botuar, në këta e kam prezentuar edhe në Universitetin e Sienës si studime, edhe në departamentin në të historisë në kontestin e doktoraturës, janë shenjat e një amfiteatrit. Në më thënë që ne në Shqipëri nuk kemi vetëm një amfiteatra që është ai i Durrësit, në shumë mundësi kemi dy amfiteatra. Edhe kjo është më i vogël se ai i Durrësit, 130 për 75, por duken, nga analizat e fotografisë, duken shenjat e amfiteatrit, nuk ka vetëm një amfiteatr, kanë edhe prezencave të strukturat të tjera, basë këtu në tjenë për balë të mamë një bazilike kishës, sepse një nga kodrat që kanë, që rrëthojnë këtë qytet, këtë fshatin sotë, e ka fix toponimin kodra e kishës. Edhe kemi edhe, mund të kete edhe prezencën e teatrave, më thënë të mamë një epiqendër që sotë nuk e dim, historinë e ti nuk dim nga kontestorisë që a mund të këndollur në përgjithë arkët shekullore, nuk do të në shumë që kemi dy amfiteatra, se edhe në zonën e Greqisë. Edhe sidomos po ti kemi vizitojmë në veri lindjet ku ka qenë kryqytet i fashëm i Pellën, ku ka lindur Aleksandri Madhë, edhe atje te kolonia që themeloi Augusti pranë afër qytetit, nga arkiv fotografik i ushtrisë greke, Helene, është duket shenja e një amfiteatrit. Në një realitet që këtu kemi ne me gjithë zonën që bëshim pjesë të provincën Macedonisë, kemi prezencën e disa
amfiteatrave. Pastaj pas studimit tim, këto lloj struktura duhet të qenë akoma të dukshme ose pastaj janë zhdukur përmenden edhe nëpër toponimet edhe që dalin deri në shekullin 15-16 vjeçare. E kanë emërtimet e tyre, kanë nuk kanë vetëm këto struktura, siç e përmenda, mund të kenë edhe qendra tjera, mund të ketë edhe magazina, mund të jetë edhe porti i qytetit, se shpesh ne sot shikojmë lumet, na duket edhe po deti shumë larg, atëherë deti ka qenë më afër. Edhe nga ana tjetër ka edhe tempull, që ka fazë të vetë, që mund të arrijë edhe fatikisht në periudhën krishtere, dhe këtu mund të lidhë, mund të jenë me të lloj dokumentimi. Aktualisht nuk jam në aftë. Po, edhe mund të jetë fatikisht një shenjë. Edhe kjo ka ndikuar, po një gjë tjetër që kam vënë edhe pas studimit tim, rast se ne vizitojmë Kavajën, sipër Kavajës, kotrat e Kavajës, e jam përpiqur pas studime me pasa çka ka qenë, çka është vërtetuar. Por ato që na intereson si komunitet, si edhe që është fokusi jona, e ne po tikim si për të zona e Xhit Gjafaj, kemi për të parë, kemi për të gjithë simbolet krishterë, si që shpeshku. Më dërguat një foto të lasë. Po, edhe atje kemi... Të shpesojmë të vizitojmë dhe atë vëndet. Jani, për shkak të kohës, profesoresh Mira më ka thënë që Jani di ende për ka shumë informacione për dursin, kështu shumë besoj që në takimin e dytë së bashku, të ndalim të flasim të i rikthejmë i sërish të Durrësit. Po, Durrësi... Që është edhe vëndë që ti do më shumë, por që edhe vëndë që i e dhënë pas ti. Por që është një vëndë që na interesonë, sepse aty kemi edhe pranin e qartë të krishterimit që në ditë e para të prapis të ti. Dhe të shpresojmë janë që gjatë verës të udhëtojmë drejt edhe pjesës së jugut të Shqipërisë, të fokusohemi në pjesën e Sarandës. Miq Radio Ngjallje ishim me zotin Jani Koçellari, me pedagogun e arkeologjisë në Universitetin e Historisë këtu në Tiranë. Miru takofshim në emisionet të tjera.